edhe me ambasadorin Mbretërisë së Bashkuar, por edhe me zyrtarin e lartë të NATO-s, që të dy zyrtarët në farforme thanë që Kosova asnjë vendim nuk do të marrë pa koordinim me faktorin ndërkombëtar. Këto dhe të tjera do të diskutojmë në studio, ku i ftuar është avokati dhe njohës i zhvillimeve politike, zoti Gjevdet Smakiqi. Zoti Smakiqi, mirë se erdhe. Mirë se u gjet. Gjithashtu me neve, por nga distanca, është edhe komentatori politik Blerim Gashi. Përshëndetje, zoti Gashi. Merci. Faleminderit shumë, zoti Smakiqi. Po nisim me juve, me jeni këtu në studio, një vlerësim të asaj situatë aktuale në veri, pra qeveria në farvore një mori shumë veprime dhe u duk që shumë shpejt do të hapet ura Ibrit, por ka disa ditë që ka një farë lloj themi heshtje nëse do të hapet ose nëse nuk do të hapet. A mund të shihet kjo si zbutje kurtit pas këtij presioni ndërkombëtar? Po fillimisht tentativa apo taktika e Albin Kurtit si një mjeshtri, si më thon, veç mos luaj mjeshtri mashtrimeve, siç po thotë. Po themi mjeshtri mashtrim, po ndezjes shpërqendrimit të vëmendjes nga dështimi epokal që e ka bënë mos zhvillimin ekonomik, në varfrimin e qytetarëve, në shtrejtimin e jetës, në mos shpenzimin e buxhetit, ashtu si që është parashiku, ministrave të korruptuar, drejtorit Keku tash që ju ka ngritë akta akuza, mandej mos mbajtjes e premtimeve, të gjitha premtimeve po thuaj se në 4 vite qeverisje, ai është mjeshtër i shpërqendrimit të vëmendjes. Dhe kur e bëri këtë, e bëri edhe për politikanë të jenë mjeshtër shpërqendrimit. Edhe e bëri për fushat elektorale, po e bëri edhe për të shpërqendruar, edhe për të ngritur emocionet e diasporës, të cilët i ka si karem për të mbajtur të lidhur me premtimet e tij. Ndërkohë që e damtoj pozicionin e Kosovës karshi, sidomos Shtetit të Bashkuar të Amerikës, ku e prunin në pikën kur ambasadori tha mos na i rreziko ushtarët amerikanë. Dhe jo që u zbut, por ura i Ibrës tash është mbyllur pothuajse hermetikisht në kuptimin e qasjes nga bashkësia ndërkombëtare dhe nëse hapet ndonjëherë do të hapet me atë modelin e teknika, me atë digitronën ku herë do të jetë hapur, herë e mbyllur dhe kjo është një humbje shumë e madhe për Kosovën. Sepse po mos është paragjykim, ai thotë se pritet me ndodh. Kaq nuk është paragjykuese sepse ka një kompromis që të hapet ashtu me orar të caktuar dhe atë digitronën. Po themi atë pilotin për ta hapur, për ta mbyllur, do ta mbajmë me siguri ose në një ndërkombëtar ose Kfori ose Euleksi. Dhe Maura Ibrës kur nuk do ta ketë atë mundësinë që të hapet një herë dhe të mos mbyllet kurrë asnjëherë. Ndërsa dallimet i kemi bën ndërmjet presidentit. Por zyrtarisht nuk është që ka pas diskutime të tilla. Si për formën e hapjes së urës, siç po thonë. Mas pari ka qenë shumë çesharake lyrja e ngjyres, mandej ajo vlerësimi teknik i një kompanie se dia u bë me tender apo tender dhe takimi i kryeministit me Molerat, domethënë ka qenë një, si më thoni, një çështje çesharake, sepse ju e dini që suverenitetin e territorit të Kosovës e mbron KFOR-i, NATO dhe Albin Kurti duke i sëmur për ta pasur vëmendjen e diasporës dhe publikut dhe militantëve të tij e ka degraduar edhe me tutje edhe çështjen e urës, siç ka degraduar të gjitha kauzat edhe çështje tjera, ndërkohë që tash ura është tema kryesore në dialog kurdo që takohen në Bruksel. Sipas liderëve shitë nuk do të diskutojnë në dialog, por mbetet që zoti Gashi pra a u ketsua pozicioni i Kosovës themi me këto tentimet ose